Një histori dashurie, e cila kishte brenda saj edhe tradhtim bashkëtorë, ka shkaktuar tragjedi. Në fshatin Gjonomadh, bashkim Latollari u ka marrë jetën 4 personave me gjak ftohtësi, ndërsa duke se arsye vetme, ka qenë një dashuri e verbër me një grua të martuar, e cila ka vendosur t'i jap fund lidhjes 4 vjeçare me autorin. Beliman dhe Daniela Meçollari janë viktimat e para të ngjarjes së rënd, ndërkohë që autori pasi vrau të dashurën dhe bashortin e saj, u drejtua për në banesën e Recep dhe Valentina Matellarit, të cilët ishin të afërmit e Belimanit. Pa hezituar, ai ka qelluar edhe mbi ta, duke e çuar në katër bilancin e viktimave dhe mëtej është dorëzuar te kryeplaku i fshatit, duke rrëfyer për krimin. Pasi është marrë në pyetje nga policia, autori ka pranuar autorsinë për ngjarjen duke treguar se ai kishte një lidhje 4 vjeçare me Daniela Meçollarin dhe se kjo lidhje ishte prishur me ndërhyrjen e çiftit Meçollari pasi Recepi ishte daja i bashortit saj. Sipas autorit, ndërhyrja e tyre kishte bindur 30 vjeçaren Daniela Meçollari që t'i jepte fund lidhjes dhe të qëndronte me bashortin e saj, gjë që e ka verbuar autorin duke bërë të marrë vendimin fatal për të vrarë 4 persona. Dy nga viktimat, Recep dhe Valentina Meçollari, kishin dalë nga burgu pa kohë më parë. Pre vitit 1992 ata vuanin dënimin për një vrasje. Viktima ishte djali xhaxhai të Recepit, ndërkohë që autori i vrasjes së katërfisht është një person me precedent penal.